Mëngjesin e 26 nëntorit, Shqipëria u tron ditë ku një tërmet me magnitud 6.4 i shkallës Richter rrafshoi 10 banesa duke lënë pas 51 viktima dhe mijëra objekte të dëmtuara rënd. E pa pregatitur për një fenomen të tillë natyror, qeveria u angazhua në një kohë të shpejtë fillimisht në aksionet e kërkim shpëtimit dhe më pas në menaxhimin e emergjencës humanitare që tërmeti la pas, ku mijëra familje ngelen në qiell të hapur. Me mbledhjet të përditshme qeverie dhe krijimin e komitetit për ndërtimin, kryeministri Rama caktoi dhe detyrat për kabinetin e tij dhe donatorët që do të bënin ndërtimin e banesave. Do t'ju ofrojmë dy rrugë, do t'ju ofrojmë rrugën e Qeras me lek në dorë. Rruga tjetër është, do t'i ofrojmë apartamentin vetë, por hotelet në janar do të fillojnë të zbrazë. Por kur dita e 26 dhjetorit shënon edhe muajin e parë pas tërmetit, ende nuk ka një raport përfundimtar për dëmet dhe ende nuk ka nisur rindërtimi i banesave private, të cilat sipas planit fillestar të qeverisë do të ndërtoheshin të parat. Ideja jonë është që tani të fillojmë me këto banesat individuale. Fillimisht hapin e parë da hedhin që tani Elvisi me Arbrin dhe me Marin. Ne do shtojmë, ne pasaj do bashkohemi, se unë mendoj që ato godinat individuale që kemi parë bashkërisht janë shumë të mira, janë shumë funksionale, janë revolucionare për zonën e fshatit. Raportimet e ABC News, por dhe denoncimet e ardhura nga opozita, tregojnë se kur muajt kanë kaluar, banorët ende vjojnë të jenë në çadra, ndërkohë që objektet e tyre ende s'janë vlerësuar nga ekspertët. Jetojmë të gjithë në këtë çadër, dikush nëpër makina, mu las drale pa pame si të rrim këto tash një javë, edhe se dina, presim se po vinë ekspert, na shovi qatë pallat. Nuk jena ngushtë për me na bo shpijat e reja, na shufin, na banojnë, as na banojnë që të vit fut na mrejnë. E peqa shkrushin, i shkrushin anti presidentin Francës, si e marrë akome me ne, jemi ala në për kabina, shkon merë me Shqiprin. Shko shifin në Itali, ta shi për printë të një, kara 2009, tërmeti janë akome në për kabina, dhe mos tani për 5 ditë e kërkoni. Kryeministri ka premtuar se në fund të janari do të ketë një raport përfundimtar të dëmeve. Përmes një akti normativ, qeveria ka bërë kategorizimin e personave që do të përfitojnë nga fondi i rindërtimit. Subjekte përfituese janë individët dhe familjet që kanë humbur një ose më shumë antar të familjes dhe ose kanë psuar dëme në banesat e tyre dhe kanë mbetur të pastre si pasojë fatkeqësisë natyrore. Institucionet publike që kanë psuar dëme në ndërtesat apo infrastrukturën publike në pronësi. Tregtarët ose shoqëritë tregtare, të cilëve si pasojë fatkeqësisë natyrore i është dëmtuar sedia e tyre ose çdo vend i ushtrimit të aktivitetit tregtar. Kur ka kaluar një muaj nga ajo fatkeqësi natyrore, i vetmi ndryshim i rëndësishëm që qeveria ka ndërmarrë është emërimi Arben Ahmetaj si ministër i shtetit për rindërtimin, ndërkohë që për 10 banor jetesa vazhdon ende në çadra.